shteti I ri ideologjik modern grek. Nuk I ka kapacitetet historike që e prezentoj një përandor ose hero grek si në antikitet të hre në mesjet. Madje asë edhe një e fisë grek. A kanë ekzistuar historikisht në të vërtet grekët? Përse grekët identifikohen me heronj kombëtar të cilët janë të etnis shqiptare. Këto janë fakte që grekët smunden më t'i shesin gënjeshtrat për identitetin e tyre të sajuar. Laskarina Bubulina ose Laskarina Pinoqi. Kapedania e detit shqiptare. Pasardhësia e Teutës Ilre e kohëve moderne. Lindi në Stambol në 11/05/1771 dhe u vra në Speca nga dora e një shqiptari, Kristo Kuqi. Vajza e të cilit u rëmbyen nga I biri I Bubulinës. Bubulina ishte e bia e Stavro Pinoqit dhe e Skevo Pinoqit. I ati ishte një kapedan shqiptar deti I burgosur në Stambol. Pas vdekjes së tij ama dhe Bubulina kthehen në Hidra. Emri Bubulina I mbeti pas vdekjes së burrit të dytë, Dhimitër Bubulit. Ajo ishte një nga figurat më të shuara të revolucionit grek, ku të gjithë heronjt ishin shqiptar. Ajo harxhoi gjithë pasurinë e saj për të mbështetur këtë revolucion. Fama saj si detare dhe luftare mbushi Europën e perandorinë osmane. Piktuart e këtushme janë botuar në Paris dhe Londër. Faqe 48-49, Laskarina Pinoqi, I njohur më vonë si Laskarina Bubulina ose Bubulina, ka lindur në Konstantinopolis Opel, ku nëna e saj Skevo Pinoqi, Skevo Pinocis, ati I tyre I burgosur. Kapiteni shqiptar Stavro Pinoqi, Stavrianos Pinocis, vizitoj. Pas vdekjes së babait të saj dhe të nënës së saj Bubulina kthye në ishullin e Hidra pasme, si ishvit fqinje të poros dhe speces ekskluzivisht në gjuhën Shqipe në këtë kohë si e gjithë Greqia në atë kohë, dhe u zhvendos 4 vjet më vonë për të poros. Bubulina duket tashmë si një vajzë e re nga deti dhe anijet që kanë qenë të hipnotizuar. Ajo ishte e martuar 2 herë, një herë në vitin 1788 me Dimitrios Vianozas dhe më pas në 1801 me Dhimitër Bubuli, Dimitrios Bubulis, por të dy burrat kanë vdekur në betejat në det. Burrat e tyre lënë të saj jo vetëm 7 fëmijë, por edhe një shumë të holla dhe ato janë rritur pasurinë e tyre personal përmes kompanive fitimprurëse të anijeve. 1816 autoritetet osmane u përpoqën për konfiskimin e pasurisë së tyre për shkak se burri I saj I dytë kishte marrë pjesë në luftë ruse turke nga 1768 në 1774 në anën e Rusisë. Ajo nxitoi në Konstantinopoj Opel për të takuar ambasadori rus Count Pavel Stroganov dhe të kërkojë mbrojtjen e tij. Pas disa muajsh në krime dhe me ndërhyrjen e nënës së sultanit, ajo u fal dhe ishte në gjendje të kthehen në ishullin e Speces. Në vitin 1818 Bubulina ishte antare organizatës sekrete agjenturore Piliki Hetajreja, shoqata e miqve, një nga disa gratë të cilët ishin lejuar për të bashkuar me atë, dhe të përgatitur veten për kryengritjen afërt kundër sundimit Osman. Në 1820 ajo përfundoi në portin e Specës ndërtimin e anijet të tyre Agamemnonit, luftanie të madhe në duart e rebelve. Atje ata ngritën në mars 1821 direkt saj flamurin e parë flamurin grek të kryengritjes me një shqiponi dhe një spirans. Bubulina komandoi gjatë kryengritjes në Specës një flot prej 8 anije dhe udhëhoqi një blokadë detare të Nafplion, dhe më vonë e mon embasia dhe Pylos. Që nga ajo ko, ajo u përshëndetur dhe emërtuar si heroina shqiptare e detit në Greqi. Mbas pavarësisë greke, ajo çuditërisht u arrestua për disa ko, por ishte në gjendje të kthehej në Speces. Ajo kishte paratë saj përdori për të financuar luftën. Në maj 1825 Bubulina si pretend u vra në shtëpinë e saj në Speces në një grindje me një Christodul Kuqi, Christodulos Kodzis, vajza e së cilës kishte marrëdhënie me djalin e saj. Vdekja e saj nuk ishte rathësi sepse të gjithë udhëhesit dhe heronjt revolucionit grek të 1821 ishin shqiptar u vran me dinakëri dhe kishin një fund tragjik. Burimi, një biografik fjalor I historisë shqiptare nga Robert Elsie, 2013.